Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Tashmë prej kohësh po përflitet për fillimin e Dancing with the Stars, me mbëdërim nga Bora Zemani ku aludohet se në Gold Room do të jetë Donald Veshaj, por pas këtyre kanë filluar aludimet edhe nga ana tjetër. Tashmë prej disa kohësh u fol se Ilir Shaqirit refuzoi ofertën për njurinë e Dancing with the Stars, për atë të Dance With Me që pritet të filloj së shpejti në klan, por nga një postim I moderatores Alketa Vajsiu, në bënd të mendojmë se pjesë e Dance With Me do tjetë edhe Beatrix Ramosaj. Alketa ka publikuar video në Ilirit dhe Trixës, teksa kërcenin dhe përbrish kruhet, momenti më artistik e realizuar në Big Brother e duam të ripërsëritet në Dance With Me. Me qejf apo me inat, mbetet për të parë.